Që prej janarit të këtij viti në tregun e telefonisë celulare operojnë vetëm 2 operator, duke nxitur shqetësim se konkurenca po bëhet gati inekzistente. Për këtë arsye autoriteti i konkurrencës paralajmëron nisjen e një hetimi të tregut për të parë nëse dy kompanitë dakordsohen me njëra tjetrën në përcaktimin e çmimeve. Sektori telekomunikacionit është në limitet e konkurrencës, janë vetëm 2 operator, ka shqetësime të vazhdueshme, sektorët janë nën monitorim. Dhe në mënyrë të vazhdueshme, çdo një muaj ne ju kërkojmë atyre informacion në lidhje me problematikat që shqetësojnë qytetarët. Gjithashtu, autoriteti është duke menduar për të nisjen e një hetimi. Edhe pas shfuqizimit të bordit të transparencës, konkurrenca mbetet probleme edhe në tregun e karburanteve, që autoriteti i konkurrencës e përcakton si oligopol. Ka një numër aktorësh në pjesën e tij të shumicës, një numër shumë të lartë, por relativisht pak ndërmarje dhe fare pak që bëjnë edhe importin. Nuk jemi në kushtet e pozitës dominuese asnjërit prej tyre, por relativisht jemi deri diku në një oligopol. Është në monitorim. Në rastet kur kompanitë e hetuara konstatohen në shkelje, autoriteti i konkurrencës i gjobit ato. Por kjo mas duket e pamjaftueshme për të zgjidhur problemin, sepse subjektet ankimojnë gjobën në gjykat, e cila merr kohë për të shprehur. Në këtë pikë mbetet relativisht pikë pyetje se sa të efektshme janë në realitet, sa realisht ju kanë dhëmbur, sepse gjoba prandaj vjet që të dhëmbi, që të mos ta ripërsëritësh më atë shkelje. Për sa kohë që vendimarrja gjyqësore do të zgjasë me vite, do të mbetemi në këtë lloj situate. Me tregjeve problematike për konkurrencë renditet edhe ai i sigurimeve, të cilin autoriteti i konkurrencës e ka në vëmendje, por ende nuk flet për nisjen e një hetimi, edhe pas kërkesës së vazhdueshme edhe nga deputetët.